Çka ka deklaru? Lima e ka lyp kryetarin e parlamentit. Kaq. A ba më kallzon ti mu, a ka demantu kesh ata që ka thonë Albini, Po. ka mujtë me thonë që ka ganje. Po, A ka more. mujtë me thonë? Po. Jo, jo, more, Po, jo, more, që ku e kinë në për studio, s'din cëllin e s'din cëllin televizion nuk konë, thot e kom kërku vetëm kryetarin e parlamentit. Nuk kum dash ministri. Po. Jo, ai thot, unë du sot mi hek kryetarin e parlamentit se konë anti-QK, thot diçka tjetër. Por, nuk ka kërku po se edhe nuk u dol me demantu, po thonë që më se nuk është e vërtetë. Po qa po të demand më të madh se me të thonë, studio që unë e kum kërku, Për diçka tjetër, çfarë? Ai tash do më shfrytzu për po jena politikë është diçka tjetër. Po vetë se ka demantu, domethënë ka lyp poste me dy karrika, me lyp poste mas poste, ministri pas ministrie. Ka kalu aja kohë. Po them, epoka e vetëvendosjes, epoka e qeverisë Kurti ka jap një epokë është krejt tjetër. Nuk bëhet pazar me karrika me dy vota. That's it. A pajtohesh, Arlind to? Jo. Pse? Se me qato tri karrika, A nuk Albin Kurti e kalu deri ditën kur është mbajt kuvendi, bile sonca ka fillu me një orë vonesë të e lut Fatmir Limën. Po, me ka pas qato, takime. me qato tri karrika që po thët. E kalu deri në moment fundit. Ditën e seancës, Limaj, ajo është publike se e tha në televizion, ditën e seancës tha, më ka thonë, pe hjeki Demolin e të bëj ty. Po ka qenë shumë vonë, edhe nuk kanë mujtë mu bë mu atë ndryshim dhe ka refuzu zoti Limaj. Ajo është publike, e ka thonë në televizion, kështu që e ka lut Albin Kurti me tri karrika, i ka shku për mas, valla, so ka mujtë. Më po që ashtu, ja kish jap poste, që që ka me jap Behgjet Pacolli ku kam pas nevoj, edhe ish bo direkt, s'ka problem. Po pse unë do të më besu ma shumë Albin Kurtit se Fatmir Limës, o Frashër? Matematikë thjesht, matematikë, sepse ki çka ka thonë ky në televizion. Thot unë do më hek Dimal Bashën për shkak arsyet e veta, për shkak po përjena politik. E ki deklaratat e tij. Nuk është diçka jo, do të që shpiki, i ki deklaratat e tij në që thot, edhe asnjë demantim që.